mi? S'kam qëfar të bëj më? Ti e u dhe e gjurë drejtundimin nga jo molla e keqe. Nga jo molla e kënshme? Mendoj se bukuria e saj është vetëm si përfaqësore. Ajo ka nevoj për ndim. Gjesh të leri! Nuk mund t'jesh kure bashkjake ashtu si gjëshiron zoti nëse mendon vetëm për pamjen tënde. Kjo është e vërdet. Pam li bërgu është në telash. O, perëndi e madhe, ju lutem, më ndihmoni të dalë nga këtu. Kjo që keme ta. Ju falenderit shumë, miqë të mi. Është kënajsi e nderuar zonjë. Tanina duhet të lirojnë Petunia. Qyteti duhet a marrë vesh lajbi. Zonja dhe zotrinj, Bambli Burgers të çdo moshe. Shtëpia prallore kënaqësisë së mollës ty është hapur për aktivitet. Ejani brenda dhe shijoni argëtimin dhe lojrat. Ne kemi muzikën. Kushdo që hyn në shtëpinë kënaqësisë, qëndron aty për gjithnjë. Shtëpia kënaqësisë së mollës ty, vendi më i mirë në të gjithë qytetin. Unë nuk dëgjova gjë për këtë në lajme. O, ç'e mendoj? Unë nuk kam parë fare lajme. Petunia! Nuk besoj që do të rezistojte, dhe për shumë ko! Po, vime një! Më të më të lutem, si do të dalë prej këtej! Ska një të kejtje të luash lojra me kompjuter, por ti e ke lënë këtë loj kompjuterit të luaj me ty! E ti, dua të dalë! Balson! Shojmë se shpëndojnë aty jashtë. Jeshtë leri! Eri njerës, nëzitoni, nëzitoni, nëzitoni! Gjithë shka po ndodhat je brënda, këtu jashtë nuk ndodhat s'gjë! Hej, cili është ai krimbi i vogël? Truaj, sa i mjeshtë leri punon për atë mollën atje! Tani qëfar po prisni, ejeni brënda! Policë, arestoje këtë krimb! Dhe me qëfar akuzet, a bëj? Bashkëpunim për të ndim me qëllim që të udheq drejt humbjes, drejtimi një manifestimi të majtë për aleje! Ti nuk mund më arrestosh, mërë! Dhe kundërshtim doj